Veri ka paku një turulisi i mirë, re. Prit më ka pak. Ku po bën, ku po bën habet që thotë një emër? Po është me një vend kështu e, edhe ka çuna aty për jashtë, apo gjatë kohës që ashtu s'mori njeri brenda. O çuna! A mbyll? Ore vlla, tani rrotulloje një 3-4 herë ai djali që do vi ta marri goblën. Po ja një sekond t'i thirri, janë çdo gjë këtu live. O çuna! Ato me prandë roba më tërheq kokën. Jo, jo, më tërheq kokën. Ah, tërheq kokën. Po, po, hajde. Ata nuk e bie tek rakia thje kam e të konkretë tua. Gore, të marrova. Marr për atë. Hajde të vjeri këtu se s'du t'i jeki duar. Merr çfarë po si. Po ti bie kujt do profesor vetëm Klevizi mos i bie. Por, po, ja po dëgjon Klevisi. Po gjithë kundra me ju Allah. Nuk më dini këtu ke kamera, mos e luni. Kundra me edhe ti ore tullac. Kundra, sa më shumë veta s'kesh kundra, Klevizi është më shumë veta. Mos u bëj, mos u bëj idiot. Na i nati jon, na i nati jon ke përfituar ti. Gjithë kundra me do me thënë, ha? Po çuna jam tu pa një cigare rreth të marrova. Po duhet. Ah, Ti je me mua valla. Du dalish këtu, do rrish gjithmonë para kamerës, edhe përzi i fort. Gjithmonë para kamerës. Ti rrotulloj, ta rrotulloj një herë blyrat kutin. Ti kështu. Para kamerës. Prit mos e luj. A jemi në rregull? Rrotulloj, rrotulloj një 2-3 herë. Modulloj mirë o. Da kushtin e me dorë. Po, ashtu, ashtu. Ape tani e mere një kimo. Tani ta fus dorën ti përzin prap po desha. Olla, tani ai të kthej kokën atë i tutje, të fusi dorën, ti rrotulloj çik kështu e të kapi O një. Kleviso, fitoft ai që e ka risk. Për hajër. Kush e ka risk, Po e ka për Pablo, ta fitu. Pablo, Po. hiqi atë koshin bosh, hiqi edhe atë kutin e zezë dhe lera aty në bërde që mos ketë gjë që mos të duket, e kupton? A, bash? Hiqi atë. Nga një. Po vllai, fut atë dorën që ke, që s'ke orë, a? Përzi, fute dorën tonë përzi fort e kape një. Ishe orën. Se tani do hidhet. Bravo vllai, bravo, si ke i pa, ngre dorën, ngre edhe tjetër, unë shok. Ha? Ngre edhe tjetër, bravo, fute tani. Rof. Hajde inshallah Ramazani, ha, ha, ha. Na, mos e luj dorën. Mos e hiq na kamera. Jo, a jemi në rregull? Me hile. Hape, hape. Ja, ja, pas nuk zgjidhet më, se sa me hile. Aty. Hape. Prito, mos e hap direkt, mbaje çik aty o vlla. Po, po. Mos e kthe këtej, 131. 131-shi! Haveri! Haveri! Rob Tash Nazari. Diktator! Haveri! Ha! Ha! O Nazar, Nazar. o Nazar. I mjerë mu. E pa besueshme! O co, i mjerë mu. Kush ja ka Kush ja ka marrë biletën? Spektator! Kush ja ka marrë biletën? Televizori shia motrën! Kush ja ka marrë biletën o Nazar? Zoti Çela, të dashur O Fabio, telespektator. kush ja ka bler biletën? O, që ta gëzësh, kush ja ka vu, pita shoh. Nga Samueli, nga Samueli. O Samueli, ti shtoft Zoti i boft miliarda Samueli. Dhe Zoti Çela pra që i ka ikur fytyra të dashur telespektator. Ha veni pra. Na zosh, o Nazar. Dhe ke orën e ti. Ha, ha, ha. Ata heshi, ata heshi. Okej. Ha? A jemi në rregull? Po vlla, jemi në rregull vlla. O profesor, profesor. O profe. Po ku ta ka po Zoti mis ta ka po O, o është. profe. O profesor. Ha. Ato që ti hapi një 10 top që janë emrat mrena. Po jo, kam vlla, ç'a thua? Lere u. Ja, Hapi. Jo, ore jam rregull vlla. Biletën time ma ruaj o Fabio se do ta ruaj dhe do ta vë dhe biletën. Ore lere se nga fotografia të kjo. vlla, se në rregull u. Mos u ashtu. Shima motrën, thymë këtë mos e rroj kajën. Ta gëzosh o Nazar. Ja O osha Nazar, zemër. ta gëzoj. Po çuna. Ja osha zemër Je me këtë. fat ta gëzoj. Ja shqipsha jetën e ka manifestu këtë lloj makine. Ha, ha, ha. Edhe kjo honi është të qesh tani. Nuk i besohet. E fitove burra, është sa. Ja shqipsha jetën, e si është po djali, tym. A më djali, ku thosha unë, Nuk e do nuk e bëjmë nuk e di jo, se numra të tjerë. E pasur unë nuk e Nazar. O Nazar, e pe që të thosha e ke numër fitus. Ja shqipsha jetën, 131 ishin pra. Ora të mi do 1000 euro që këti djalit, se ki ka pas fut bilet. 1000 euro shin mua Nazar. 1000 euro do t'ja japi Nazari aty. Deo, Ati që i zgjodhi biletën, do t'i bëj pagesën. Ua, nuk besohet e shoh. O bro. O, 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 rëp të shtëpisë ka qenë tepër transparent. E, mos e prish, mos e prish këtë biletën, amon. Jo, jo, ta ja, ta maj këtu pa mira. Mos e prish, t'kam vlla. E ka fituar. Ore, është e sigurt ai djali po të kapi dhe 5 herë gogla emri Klevisit nuk del. Po vllai, kap kap 5 gogla dhe na i tregon. Ka po do të e tregoj, hajde. 131 lort. Taniela. Hec, Artanjella, ka ka Artanjella. hec, Miri Ciku. Emri. hec. Le drejt po. po, E, më ra vetë pas ke lind për këtë, për këtë makinë. Semi Dubai. Hec. Shukriu. Hec. O Klevis, ç'ne nuk del emri jot, o vlla? BB. E ka vetë, Ç'ne s'del emri Klevisit, o vlla, çka ka ndodhur? e ka vetë me hiri. U kosha O çuna. Dhe dhe për gëzime. Ledar Zefi. Lere vlla, mjafton. U Nazar O ta vllai, vlla, nuk ka klevisi kurrë aty. Lere vlla, mjafton. E, shifsha jetën, kur kam pa, e, o profesor, pa e hapa i thash, pash një, një tre njëshin. Me rënë e disha, thash, ja, ja, po kjo onë, po që thorë, i shive morë, Valla. Nuk kena fitu i milion euro, do të thonë kena fitu. Babale nga Shukriu. Aha. Më thot babalja, mos është mërzitur ai shoku Klevi ose e fitove tjere. Ku je o Klevis? Ore Klevizit s'po i del asnjë emri, o vlla, asnjë herë. Asnjon Renato. Rubi Doku. Ala s'ka dalë Klevisi. Vetëm Klevizit nuk i del emri, o vlla. Marsi. Dol Klevis Qeta. O Nazar, Po, po të babalja. Po, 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 ta unë sha zemër. E, e para e punës ta gëzosh një herë. E Faleminderit, faleminderit. Ore, Gjondi, mos është mërzita i shoku Kleta se fiton makinën, vlla. O vlla, pse nuk më ka uru akoma, hapja që zonin këtë. Ai. Olce, Olce Nazare. Nuk në gjohesh, o Klevis. Ka mund gjohë garazhi unë dëshi. Nuk në gjohesh, o vlla. Po, Po çuna, o, ikim po, tani. Mala, o profesor, boje që këtë madha fitusin, i shifsha Ore vlla, jetën. po, po, Po në po. të madhër bu. Fitusin, o, vlla, se o që truar, jam fitusin. O që Fitusi më i truar. madhi. O çuna, ja kisha zemër se ju ma keni, ma keni, ma keni ashtu, gjithë kohës më thoshni ke për të ke për ta fitu, ke për ta fitu, e seriozisht e besosha që do e fitosha, kupton? Ore fitove vlla. E kisha e çik frik profen, e kisha e çik frik, se legu shko ke legu me herë, po Jo, ore, sinqerisht, gjë, gjë i sekond. fitosha unë. Ore, gjë i sekond gjë. Me thënë të drejtën, edhe kur folëm me Fabion çfarë, i thash inshallah i bjen njëri nga ne thash që ka çik nevojë, e kupton? Kështu që me thënë të drejtën vlla, ty të duhej një makinë sa ashtu i ke punë për momentin. Me thënë drejtën e profe i makinë mu deshte me rëpshije se isha të boj. Kam qenë, kam pas mundësi me e ble, po desha me ble makinë, desha me ble shtëpi, u rrëzuan gjona. Makinë BMW X5, qa, ma, qa modeli është më tutje? Ta tregoj profesor, ta M50, tregoj unë ta marr, M50. kur t'ja kur ta rregulloj. M60 AD, 50, 50. 50 AD qa është? Rëp të shtëpisë, kar fati ja shifsha nonën. E ka kërku keni Besohet, makinë që besohet, akoma nuk besohet, duket sikur jena të po shaka, valla. Ah, ah, ah. Se ke mirë, ti ku pive ti, vëlla? Ore çuna, re çuna. E, po Po ti ishe. Kevin, po thuj ta gëzoj, shifsha motrën. E, po si e pa biletën nga ana mbrapsht, Po, profesor? ore, po edhe unë e pash 131, po nuk E se pash e da, tha, thash, doli njëshi, treshi, e, në atë këtë direkt thash unë. Ha, veri. Po, e, këtë kët biletën e Fabi do ta vej, do ta vej shumë, do ta Jo, vej me ai qenë qatë. Emanueli, se prandaj i mbajtur shënim vëlla. Është bileta që Emanuel. ka blerë Emanueli. Ti boft zoti milionat, pat shnet familje, ku të zemër, ku ti jesh ti, vlla, vetëm të mira pa, se ma ke dhënë me, me risk. Edhe këta tjerë që më kanë pagujt i rujt zoti kret, edhe respekt edhe i rujt zoti, qa të thot vllaja, vlla. E po ku Kevisi pse s'u uron ta gëzosh makinën? Se di pse, nuk e di. A je në rregull? Por, gjoa, shok, shok. Ha? Të si gjoa këti visi, o. Ku thoje? Ku ti jesh, se nuk e di pse s'të gjoa. Ore, jo është duke qarë Allah, pa i thotë kështu tani, si që i le bank në për në fitus në Azarin, e kupton, e Ja, kupton, po, si e fitova, shok, nuk besohet, o miku. E, targën o Fabio Lala, 1-3-1 targën, ja shifsha jetën. Targën pore, 131 të takon vlla. Targa 1-3-1, bra, si janë motrën tjetër. Re, për mu, bëjsha dush makinën që nesër, mas është 12 kur të grem prej gjumi, hajde mere, bëjsha Makinën dush. te makinën vllai te Villa Goldi. Do ta tregoj unë ku do ta çosh. Jo, jo, bjena garazhin. një gjita morit, kam vlla. Jo, jo, Nuk do ta e çosh merr ti dot baba, kush, ku do vllai, ta do ta marrë, çosh po, atje. po ti. A e Spanjë vlla. A? A e Spanjë tani, vi ta marri. E Do ma Spanjë. çosh Jo, ti vllai. ka njerëz, ka familjar këtu, o burr. Po vlla, ku kanë Ka familjar, familjar si në hyn njëri Europë, asaj ka makine, makina kjo oni të shok. Do ta çosh atje, do ta çosh atje. o miku. Okej, do ta shej vllai, për burr s'ka problem. Kush e vlla, si hyp njëri makinës, o shok, as njëri, kanë makinë. Edhe e, një sekond, Fabio. Brenda mundësive vlla, se është gjithë ato Po, lekë, do ta vere, sorteu, apo jo? do t'i bësh edhe një lavazh o para se ta çosh, vlla, një lavazh special. Ja, pas risk. Jo, jo, se është e pa lënë Në makina. 300 U Nazar, 31 o në e kanë gjetë edhe targën çunat si do bëhet. Las mos e la motorin, do që motorin. Nazar, duhet i bëj edhe një lavazh special para se ta çoj vllai. Ore, hakull po Nga të them, o shok. Samueli, o, o, nga Samueli ka ka një dyqan exchange në Tiranë. Po, e di pra e di, e di e kush është, valla, se na ka blet gjithëve. Po, po. Na ka blet gjithëve, o vlla, i thash, ti shtoft zoti, ti bëft zoti milionat se e ke dhënë me zemër. E, duhet ta kesh mbushur edhe full makinën me naftë. Të mos e çosh kështu ti. Po të çosh në lampëre, Se se je je çosh sters. lampë. Se ke pas, ke thonë, do ta sjell në Spanjë, do ta bëj me letra në Shqipëri. Po, po, jo ta e dra makina, se sa llafe për në ndaj, 7000 euro dogana po, do zemra. Qa Doganën duhet? e ke bo. Jo, pa kam në emërtim, dhe më ta bo në emërtim para. Po pra vlla, tani çfarë do bëjmë? Po, Çfarë do ashtu, bëjmë? ashtu po, ashtu po, po. Po Tereziti, o miku. Qa do gane thot ky? Filloi Po leja ky. kur ta i thot, shta, ta e, makinën e fitoj me 100 euro, 26000 euro. Po leja makinë, qa e fitova, atë- atë o shok, në mënaf, jo profesor. Kush do të Atë ta në menaf. fitonte? Kush do të ta fitonte? Ati hedhi në pak naftë, oti. Për ti Fabio se s'po kuptojnë. jo. Edhe vaj filtra, o vlla, para se t'ja japsh re. O vlla, Ati makinën bëjtë e vaj duar, filtra, oti. Po, të gjitha. Jepi valla makinën tjetrit aty me dogan me të gjitha, çfarë më vetë bën, vetëm me 100 euro me 50 euro. Vetëm sa doje. E, më keni bë për Ore, naftë, ba, për ba, zotin. bale, fol ti se ti më duhesh tu, mos si si e live tani që ato kështë e po me ba, bale. Ore, makina duhet jetë e bërë me servis, o vlla, nuk shitet makina kështu tym. Ku të marr makinën? Makinën e ka tank, s'ka nevojë për asnjë gjë, veç ti hipen ta. Më shia më, më shoh nuk më besohet akoma, ore vlla, jam bo me vërtet, po ta hesh e bluzën. Ej, atë më falni mu që të iki me këto çuna ta derk si kanë erë këtu. Ore, çu bek levisi, o vlla, se po pyet e babalja. Levisi iku se u mërzit se si ra makina. Ore, prit vi zoti Çela ja, Atë shoh. tu atë do hëni me para. Po, pa i që ka xhelos për ti o vlla. Ore vlla, unë them unë nxin fytyrë djali, e shia motrën, më shoh. Ore, çela po pse ike? Ore, do flisni një herë me radhë jo apo jo, ore? Njëri thot iku se u mërzit, njëri thot. Po hë, çka ke ti, o vlla, ti sikur Tani shik. preveprojnë. Një sekondë, valla. Flas shik unë dy sekonda. Po, Ha? po. Allah ta bëj zot në fitove makinën të ra bileta. Faleminderit. Familja, Kështu të do- kështu të do Faleminderit vlla. juve që kontribuat për mua, respekte për të gjithë e gjithë publikut, respekte. Shifsha jetën. E fitove valla, të ra rësur. Ore, është me fatos, është me inato. Është me fat valla, normalisht që unë s'më ra mua u mërzita. Nuk se kam gjë personale me njeriu, është me fat valla, kujdo që ti bjeri. Gjithsesi ti Nazar, të paktën zoti Çela kur vjen në Shqipëri do t'ja bësh ndonjë xhiro. Po e vllai do ta fus në bagazh tani, po. Da shumë dakord. Spektakël. Në bagazh fusu vllaqet jo Jo, në bagazh. Jo ti pa asnjë s'ka shanse. Po e bagazhin e ka luks ajo, e shok. Ti profesor ishe kundra me, apo? Te loja. Me gjithë Isha tjera, s'ka pa me le. isha isha me Nazarin o Kundra vlla. me edhe ti. Edhe tha unë profesori, o Nazari, o profesori. Kurse ty Fabio Lala kam një javë e ca këtu që ri për ty këtu. Po Iko, çfarë do të fitojë pa aty nuk e kemi bërë atë. Se visi mendjen. Edhe ju na ca nga publiku këtu dhe që i njoh, se i pash. Si s'ka di puro tani, ja, shi- tani që ja bë me X5, duhet i puro po. Mos se visi mendjen Pa fare. çi tani çik më kështu. Duhet i puro i shifsha i. Gjiku Klevisi. O vlla. Po Fabio Lala, po shi ja bë me puro. E, pa po Nazar, ja lall se po kam e se ko- punat këtu se të ikim të ham dark no, se mbyllen pastaj restorantet. Mirë, gjoti një sekond se do t'u thoj babalja një dullafe para se t'ikni. Po. Da ke sa më let na unë, Klevis, vinë do t'i bësh xhiro do hipësh në vend parë, blidheni ato karrocat të fëmijëve përpara, se mos ka policia. E kam atë, e kam, e kam atë. Atë të ke oni, se ke oni Klevis është në atë, rrit. valla. Që rripi. Ke oni është rrit. Po e lëre ke onin e të koni si vogël, po Klevisi thashë. Ore, po pra, do t'i jap atë të ke oni, them, se ke oni Atë do t'i japi pra thot. E mirë, dakord, rregull jemi. E po, Po, Kur të hymë live? Ha? Kur të hymë çik live, ta festoj, ta festoj. Po normale o vlla, po ta E, festojmë. ata bëjnë një pyetje. Po, Më dën të ta lejt në lavash Olt Nazari. po ti vllai, tani ti duhet me bë gjithë detyrat, o vllai. Karburantin me qon full ti i mori Po, 26000. rëp me 50 km të ta lojnë, se 120, një të shkum Tiranë, 50 jesin. U Fabio, gjoj se kohë që të lemi vesh tani. se- O Ti Nazar, more po lekë, nuk ma fale ti makinën, o Po, më Nazar. o Mike, o O Mike. Nazar. Ti Nazar. more lekët. O Nazar. Foli çik, foli çik e profa. Nazar, më fal një sekond tani. Po. Ë, Fabio, e para njerë duhet ta lash makinën lavash tamam vlla. Seriozisht. E dyta, makinën mbushja full vlla se ne e dim që makina ka vlerën diku te 22-23.000 euro. Kështu që 3.000 euro i ke plus, i ke bonus. Jemi shok, jemi dhe transparent. Prandaj ty të takon vlla, ti bësh ato shërbimet e vogla, ti fush një lavazho, t'ja mbush me naftë vllai, edhe t'ja çosh e t'ja dorëzosh Chelsea. Ja bëjnë ja bëjnë të rrume. Vlla, po tani i more lekë ti qifshamon. Sot, ajo fitoi me 100 euro. Vlla, po e fitoi ai me 100 euro. Po vlla me kishe 100 ka euro, ciklevisi o shok, bo llogarin se e fitova me 100 euro, o miko. O, o, o miko, këto po muhabet, 26000 tjerë. 26000 more ti, o shoku. Me 100 euro fitoni, po ka hedhur 1000 profesori, 1000. Puna e se u ka hedhur 1500 euro vlla, që e ka fituar ky makinën. E kupton ti tani, do vlerësohet që ka i leku. Ere, profja të kërkon llogarit, o shok. E aty ki unë në burë të me shku me çuna të Ore ti ik, po kur t'ja çosh makinën, bëj një video vlla dhe ti dhe makuina të jetë akullore, jo si që kishe hedhur aty. Po mika e do ikë se ta qumë mix 5 për pjesë, o miku. Po e vllai, ikë miko merë se marr Ferrari vllai direkt Po, pastaj. as Fili Smith, në e Ferrari. Vllai me Ferrari disha. Ike me, Vazhdoni, vazhdoni, ju hajde. Qa, qa. Hajde, çao.